Në Gostivar vazhdojnë të veprojnë qytetar të pandërgjeshëm të cilët sajojnë histori nga më të ndryshmet dhe kryojnë situata nga më absurdet, vetëm për të arritur të ekparat. Një rast i këtil ka ndodhur dje, ndërsa viktime ma shtrimit rezulton jetë të jet një 64 vjeqar nga Balindoli. Si pas raportit të policis, ata paraprakisht i kishin kërkuar parat në në pretendimin se duhet tja tregonin bashkëshorte së njërit prej personave. Ndërkaq të moshuarit si garancion se do t'ja rrisillnin parat, ja kishin lënë një çantë në të cilën kishte gjoja valuta të huaja. Siç po raportohet, pasi që nuk janë kthyer, i moshuari ai ka hapur çantën dhe ka vërejtur se në të nuk kishte para kështu që kishte kuptuar se kishte qenë i mashtruar. Njoftojnë nga policia, nga ku thonë se janë dërmartë të gjitha masat për zbardhje të rastit. Kujtojmë se mashtrimet në Gostivar nuk kanë të ndalur, bëhet fjalë për lloje të ndryshme të mashtrimeve, para se gjithasht që kanë të bëjnë me punësimet të premtuara jashtë shtetit, ndërmjetësime me procedura juridike, keq përdorim të dokumenteve personale, të cilët individët caktuar i shfridzojnë për përfitime personale. Po ashtu ka edhe mashtrime klasike, ku një mashtrues prezentohet si i huaj, sa jonë një histori trishtuese duke vën theksin në nevoj për mjetët financiare të cilat viktimës do t'ja këthenin vetëm për disa orë e më pas janë larguar për të mosu paracitur më as njëherë, kështu njëftojnë nga sektori për punë të mbrenshme të tovë. Nga atja apelojnë dhe ritek qytetarët që të jenë më të kujdeshëm kur afrohen njërës të panjohur dhe ofrojnë apo kërkojnë shërbimet e caktuara. Apelohet po ashtu që të mos ju ofrohen personave të panjohur dokumente personale apo kopje nga të njëjtat, sepse ata mund të këqëpërdoren shumë letë, Nëse përballen me këto raste, qytetarët duhet më një herë që të njoftojnë stacionin më të afërt me çka do t'ju ndihmojnë në zbulimin dhe sanksionimin e mashtruesve potencial, theksojnë nga sektori i punëve të brendshme të TOF.